Edhe në gjënë Shqipe, sot i tha që i si komenton në zhvillime të rethe dhe zgjedive. Më thonë kemi blokun politikë maqiona, së që topi gjithë njështë ato, dheri sa tek subjekte të politikë shqiptare, disi ka ranë në hije këtë qështë. Ku shenë atë subjekte politikë shqiptare? Ka dhe disa tjera përveç politikës. Cila? Një ndërtoj është edhe që i përvecon disa ide. Gjone, a më vjen keq, a dhe i vjen keq, pëso manipulojnë kështu. Ska formulim teorik të duhur subjekt politik shqiptar. Ka formulim një subjekt politik shqiptar në qeveri, një është në opozit. Ta shu vazhdojnë, banën të uj, punën të uj, mu usën pengon. Mos të mtoni të më relativizoni mu me Aljametin. Pa qoftë Alsati, apo nana Alsati, apo baba Alsati. Aja është në qeveri. BDI-ja është në qeveri dhe ka përgjësin 99% për proceset, nuk kemi ne njësoj. Ju e shihni se gjithë këtë maskembal turp që e bën Macedoni, forësat politike Macedonase, fajtori kryesor është BDI-ja. BDI-ja të vazhdojnë të cilët më dhe se s'ka opozitë shqiptarë. Gabime keni vlerësimin vjen keqë. Falem derit. Lëvërë.